Ju përshëndes, faleminderit për pjesëmarrjen shtypit, konferencë shtypit. Zhvillohet konferenca gjithmonë një ditë para nesërs dhe sot kemi edhe prezantimin e trajnerit të ri, Gozë Sedlovski. Besoj se është një emër mjaft i ndjenjë, një emër si lojtar, si trajner me një karrierë mjaft të pasur. Tu fillu të lojtar me skuadrat kroate, me Dinamo Zagreb dhe me shumë skuadra të tjera, po ashtu trajner fitues i kampionateve në vendet ku ka punuar. Besoj që është bërë një zgjedhje shumë e mirë nga klubi dhe uroj dhe shpresoj që ato objektiva të realizohen dhe në fund sezonit. Jam i bindur që do të kalojmë një periudhë mirë bashkë dhe të kena rezultatet e duhura. I uroj suksese në punën e tij, pasi është një trajner me një reputacion mjaft mirë dhe shumë i suksesshëm. Unë vetëm duhet t'i uroj mirë se ardhen, në emër të ekipit, në emër të klubit, në emër gjithëve dhe mërësi në çdo gjë. Ju faleminderit.